Të kthyer në fëmijëri. Si ka qenë fëmijëria? Unë them që kam pasur një fëmijëri të bukur, një fëmijëri të qetë, një fëmijëri me gjyshër. Nuk kam pasur, më thënë, kam pasur dy gjyshet gra, shumë afër me gjyshen nga ana e mamit. Dhe ndoshta është ajo që ka influencuar një çik edhe këtë pjesën e punëtorisë, sepse ndërkohë ana tjetër gjyshja nga ana e babit ishte më e lidhur me elementet e traditës së gojdhënave, kështu që ka qenë një mishërim i bukur. Ndoshta ishte e bukur edhe atëherë që disa gjëra i mësonim fshehurazi, unë mësoja gjermanisht fshehurazi të djelave. Familja ishte shumë e rëndësishme. Edhe komuniteti kemi qenë grupe shumë të mdhenjë fëmijësh, edhe ndonjëherë i shikoj fëmijët sot dhe them që i mungon ai dimension i bukur që kishim ne që losnim të gjithë aty në oborrë, në lagje, gjithë së bashku. Megjithëse vajza ime në një farë mënyrë e ka rikrijuar një farë habitati ashtu siç luanim ne jashtë në, dhe më vjen mirë kur e shikoj që tek këtu ka ende realitete që po ruan. Nuk është. Jo, unë kam një vëlla më të madh. Jemi totalisht ndryshe në pamje, në karakter, në mënyrën se si i çojmë përpara dëshirat, objektivat. Unë jam pak më e vendosur, mund të dukem ndonjëherë si më e ftohtë, sepse marr mendimet, po jemi shumë ndryshe. Po me siguri kompletojmë njëri tjetrin. Kam rritur tek gjyshja me dajat e mi. Kam pasur dy dajet cilët dedikoheshën totalisht në grupit të tre fëmijëve dhe ka qenë një fëmijëri shumë e bukur me ta, për të bërë ndërtonim gjëra vetë me bukë peshku, ata të dyja, njëri arkitekt, tjetëri inxhinier mekanik, na vendosnin të vizatonim përpara objekteve të ndryshme. Duket se arkitektura ka qenë edhe destiny, një vazhdimsi, një. Po, megjithëse në familje që nga gjyshi, mamaja, daja im janë arkitekt, por realisht nga të gjithë fëmijët vetëm unë kam zgjedhur vërtet arkitekturë. Loja e preferuar? Kur kishën e fokut? Gjithçka që kishte të bënte me sportive dhe me pak rrezik, hedhjet nga lartësitë. Po çdo gjë që lidhej edhe me meshkujt të luajë futboll, më pëlqente shumë edhe pjesa fizike. Kam qenë gjithmonë shumë e shpejtë në vrap dhe fitoja çmime, më pëlqente kjo pjesa e ndoshta mos që ajo vajza delikate. Nuk e di, po ishte një mozaik i vërtetë, ndërkohë kisha edhe dimensionin e të qëndisurës. Qëndisje. Qëndisje mirë. Qëndisje, po, me gjyshen time nga ana e mamit, ajo më kam mësuar. Po që e vogël fare? Kisha me gatimin? Gatimin, po, edhe kam gatuar shumë deri para se të rikthehesha në Shqipëri, ku u gjeta pa komoditetin që u riktheva në prindrit e mi, tek familjet tim shoq. Gjithmonë që e vogël kam gatuar, sidomos ëmbëlsirat.